që nga bërë punë e madhe këto 2-3 javë. Kur ishim bërë punën e para 3 javësh. Këtu sapo u lidh kontrata me kompanitë për pallatet, ka filluar puna intensive. Këtu janë 278 apartamente pallat dhe 155 njësi individuale. Dhe të punon me rritë në kartë, ka filluar të marrë formë. Kumana model urban. Kumana ka ndryshuar dhe ka dhënë mbështetje që nga vitit 2011 dhe përveç asaj kur nuk ka harruar dhe nuk e ka humë vëmendje nga kujdesi që i është dhënë. Sepse këtu realisht ka filluar të investohet jo vetëm për ndërtimin, por nga 2013 e këtej kemi ka pas vëmendje pushtetit. Kumana na ka votu shumë, Laçi nuk na ka votu shumë, po ne s'ka rëndësi. I vazhdojmë të mbarojmë këto edhe kanë votu, s'kanë votu, është tjetër histori. Rëndësi ka që gjithë janë shqiptare dhe të futen në përshpi më të mira. Ndërkohë ka ecur rindërtimin e të gjithë territorin kryeministe, ka ecur këtu, ka ecur në Pushkruj, ka ecur në Lezhë. Si është bukur kjo tani që fillon merr formë kjo gjithë letërimi gjithë. Ku i ke? Tani do të bëni implantin e. Se do ishte bukur ta kishte me implant, se ndryshe për ndryshe do bëhet. Do mbetet pastore. Tani tani për po të shohim një këto njësitë individuale se shumica e tyre kanë marrë formë, një pjesë janë me çati. Dhe pastaj kapin gjithë palladeve. Që ta shohin edhe gjithë qytetarët që ndërkohë që kemi qenë në proces zgjedhor këtu ka ecur puna sikur aty s'ndodhte asgjë. Pra s'është lënë asnjë ditë puna. Shohim çik këtë pjesën këtu se m'pëlqen shumë ajo si bulevard që është në mes. Aty dhe më tamë, dy terenë të këtire të mëre. Mi dita. Mi shkoni, falim diri. Bukur po dele. Edhe dhe qimi e zonë. Mi dita. Nëmë si e mirë. E bërë vaksinën? Po. Udemi këtu parke? Udemi këtu apo shkojmë andej? Po më parë. Po më parë të sinë. Bulevard. Kjo pjesa e se po shikoj edhe atë Pushkrujën që ka marrë formë komplet, po është 50% dukje se mungon pjesa ndërmjet me barë, me penë, me gjitha i redhë një spektakl. Quna, pun të marrë, quna? Pun të marrë. Ne kemi mbaruar të gjitha shkollat që ka pasur loti i fondit shqiptar të zhvillimit. Po, përveç shkollës në Buqë që filloi për efekt pasimi më vonë, shumë më vonë, por ajo është në fazë rifinitorash. Buqë shumë kjo. Gjithë të tjerë. Faleminderit. Kalamon e si jeni? Mire. Mire? Sa të bukur i pas ke qizmet. Falemderit. I pas ke këshu me superheroes. Falemderit.
ndryshojnë ato dhe lyhet apo si? Ani, atë do ta shikojmë ti. Atë i bën e vazhës. Ë. Ka problem, ai ka solet këtu. Ka soletu dekonament. Ku u hiq? Dhe duhet me hyme e thyme e çatë me bë vazhë, kjo janë shumë problem. Mund të kemi më merak nga ana strukturore. Por do pashë këtë gjithë ato trajtohet. Mund mos shkyrë, apo mund të ndërtohet sipër. Sipër një tip zgarë, tip vazo ose bëhet një shtesë sipër me ato vrimet e, mbushet me ve, edhe mbidhe një peme madhe aty, dhe të kërë veve një peme aty janë në qelë. Peme atë shpresës. Këtë mund trajtu e të gjithë? Shiko, duhet me fërë në Stefan Bërërin, se i ka bërdor këto peme të mdaje në për godinë. Jo, duhet me gjitha, se të gjitha kësi strukturë, përveç lyres mund të ketë shumë element që mund të jetë një vepër arti. Po pra po, këtë si që është, duhet pa mirë. Nëse ka probleme strukturore, nëse ka nevojë për vetë, aty lart mbi një pemë dhe bëhet një super super simbol i Kumanës. Po pas ka punu fort këto dreja. Po. Domethënë ritmi s'ka qenë fare. Këta e pas kanë ditë që këta e pas kanë ditë që zgjedhjet do fitohen. Mas kom komplet të pitesa. Janë 18 palate, 278 apartamente apo jo. Vetëm se kjo lloj gjëje shiva. Kto lloj hapësira është në mes, kto lloj vizash drejta. Si janë po normal. Sa bure palati? Ka burë, ha? Katërët e parat, kryeministri janë të larta. I kemi menduar si... Dhe në bas të vendimit qeveris, praktikisht një pjesë atyre që kanë pasur ambient dhe shërbimi ekonomik. Dhe i marrin këtu. I marrin këtu. Ndërko, për ata që... Për ato ambient dhe që ngelen, i merë bashkia dhe i përdor me qira. Ja jep qytetarve. Super bugu, rezet. Bravo, e keni qa, bravo. Super. Jo, në shtator. Shtator jam blue. Over. Po këtë e kemi pjesë të kësaj projektit, gjithë të sistemi dhe jashtë, ne? Po, po. Kështë e kemi një fond infrastrukturës, shdo këtë ngellur, shdo apo grofi ka ngellur, do të trajtonë dhe kemi një kurim në punë për gjithë azumë. Dhe mund të kryojmë tani një lot më vete, vete për këto. Kjo, sa mi ju? Super. E shkallë në gurë. Tu do këtë dhe sori këtë. Po, parman. Po kjo pjesa këtu, tano? Ajo është, kjo pjesa e... Kur të këtë dhe? Ta shqipë të kontrata. Kjo është bashkia me shërbime. Bashkia me shërbime, me... Ambient zonë komunitare.
E cepi aty është një si administrativ. Mana, me bashkin më të bukur se Tadën dhe se Lalierit. Banjo? Po të toaletet? Super. Skonto zoti kur shkoni edhe t'jepi në logari ju gjithë. Na edhe skonto 25. Jemi dhe jetë skonto 25.000 fa. Po t'ju api skonto atje. Po pastroni një pjesë shpirti. Se ngjere duke fitu. Mbur. Fantastika. Fantastika. Ka dyqan është, mëna? 4 metra në qi. 4 metra. Dyqan është në Manhata. Qi? Ha? Ja, ambient është komerciale që 4 metra në qi. Fantastike. Fantastike. Po? A i palati i Begjerit ka ecë? Jo me këtë rritëm. Kemi ecër qikë më shumë neve. Jo me këtë rritëm, po ka ecër dhe i. Super. Okay.